Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. 35 vjeçari pëson arrest kardiak, tregon shenjat e para që kishte dhe duhet të shkoni urgjent tek mjeku. Sportisti 35 vjeçar pati probleme gjatë minutave të fundit të lojës së tij të hokejt në janar, kur edhe u pengua. Ai tha: "Thjesht mendova se isha i raskapitur dhe këmbët e mia u dobësuan." Tek rënja e dytë nuk munda të ngrija as duart lart, ishte sikur humba të gjithë energjinë time dhe u rrëzova, edhe kujtoi se isha shumë i hutuar. Pak çaste më vonë Miller u përplas në akull dhe humbi vetëdijen, sepse ishte në arrest kardiak, ku zema papritmas pushon se rrahuri. Për fat të mirë, tre nga lojtarët e tjerë ishin profesionistë mjekësorë, të cilët filluan me njerë të kryen veprimet të ndihmës së shpejt dhe të përdonin një defibrilator të jashtëm, i cili ishte i automatizuar për të tronditur zemrën e tij përsëri në ritëm, gjë që i shpëtoi jetën. Këto ishin shenjat e mia të para, kisha dhimbje në shpatull, vështirësi në frymarrje, ezofagu im po nxehej, po merrte frym. Sa herë që e përmendja këtë, doktori im mendonte se ishte një refluks acidi. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.